Kombëtarja shqiptare e futbollit do nisë të hënën përgatitjen për veprimtarinë e radhës, UEFA Nations League, ku qezinjë që bëjnë pjesë në grupin B1 do të luajnë dy ndeshje në shtator ndaj Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Në prag të këtyre dy sfidave, trajneri Silvinho ka publikuar të premten listën me 24 lojtarët që do të grumbullohen. Në port janë Thomas Trakosha, Alen Sherri dhe Simon Simoni. Në mbrojtje rikthehet futbollisti i Partizanit Andi Adroj, që ju bashkohet Gjimshitit, Hysajt, Ivan Balliut, Mario Mitajt, Kumbullës, Ismailit dhe Enea Mijajt. Në repartin e mesfushës dhe të sulmit ka dy risi. Silvinho ka vendosur të thrasë për herë të parë në kombëtaren A mesfushorin Sebastian Spahiu dhe sulmuesin Agim Zeka. Të dy futbolistët në par kanë qenë pjesë e kombëtares shqiptare U21. Spahiu aktivizohet në Iran, ndërsa Zeka në kampionatin e Abisnes Superiore me Partizanin. Grumbullimi i lojtarëve do të nisë që të dielën në Tiranë me futbollistët që përfundojnë më herët impenjimet me skuadrat e tyre, ndërsa grupi i lojtarëve pritet të jetë i plotë të hënën më 2 shtator. Seanca servitore do zhvillohet në shtëpinë e futbollit, ndërsa të premten kuqezin do të udhtojnë drejt Çekisë, aty ku më 7 shtator do të përballen me Ukrainën në orën 20:45. 3 ditë më vonë, më 10 shtator, kombëtaria shqiptare do të luajë ndaj Gjeorgjisë në stadiumin Air Albania në orën 20:45.